Shumë të lumtur jemi që jemi rikthyer në këndin ton të gatimit si gjithmonë. Na pëlqen shumë fakti që gatuajmë, shijojmë dhe takojmë miq të mirë, miq të cilët kanë pasion gatimin, miq të cilët kanë pasion këndimin, miq të cilët kanë profesion këndimin. Eksakt. Miq të cilët janë gjithmonë një kënaqësi më vete kur vinë në studio. Shiko, ka disa personazhe të cilët janë vërtet shumë pozitiv. Po, janë shumë pozitiv. Rrezatojnë pozitivitet, rrezatojnë mirësi dhe sidomos kur bëhen mama. Po kanë qenë edhe para se të bëheshin mama. Jo, po ju dy tre fishohet, të thotë. Thjesht, po ndryshon edhe ngjyrat e flokëve, edhe ndoshta ai rebelizmi që ju duket kështu në pamje të parë për shkak të asaj të zezës nëpër flokë sikur fillon edhe zbutet. Po kam përshtypjen që është një vajzë të gjithë e njihni, edhe e doni dhe tani që e shihni edhe të dielave në portokalli e doni akoma më tepër, edhe me performancat e saj edhe me zgjedhjet muzikore fantastike. Unë them ta thrasim. Po. Ta thrasim. Gjilio Laberiku, mirëmëngjes. Një se erdhe. Një se erdhe. Një se erdhe në këtë film ton. Rato, ja, të shëgjërojmë edhe me performancat e tua. Këtu ishtë në fazë akoma transformimi. Transformimi, okej, se shkojmë njerë pak në biondet, cilët dhe pasaj shpeti ke kushja. Në fakt ishe një histori tjetër me lidhje me këtë ngjyrën e flokëve. Unë vendosa që ti ndryshoja shpejt e shpejt para regjistrimit ditës shtun, dhe e parë që nuk po premton të më koha dhe vendosëm të dile thjesht me flokët që ishen në fazë dekolorimi, pa lyre. Më tha Suela, më tha, goce, disa është ora, do dalësh kështu. Ora tona televizive, kështu janë. E para njërë duat sjaroj një gjithë shumë interesante, se njësit të janë duke në ndjekur, e shojnë të shkruajtur Gigliola. Po. Tani, e ke Gigliola apo Gigliolave? Në pashaport, si e ke? Në pashaport. Gigliola shkruet, Gigliola ledzohet, së është emër italian, nuk kam linë Itali, dhe prindit vendosën të në linje në të shkruar në italisht, dhe në fakt është më e veçant. Oke, ka rase që duhet të themë si e ke emërën Gigliola. Seriozisht? Po, duhet të themë ashtu sepse është një moment për shumë që është duke shkruar, dhe duhet të shënoj emërën ti, sa të shpjegoj shkruet italisht, etjere, etjere. Nisa, mendoj që është shumë i veçantë dhe kam pas zgjedhjet mirë. Jo, shumë i mirë është ajo. Gigliola lexohet, Gigliola shkruhet. Thjesht kishim këtë më dyshjen si e kishin në pasaportën gjendje civile. Ku kam çantën? Jo, e kemi kontrolluar më shumë. Jo, pra. Jo, shiko, a di pse të pyeta se ndodh ndonjëherë që njerëzit të ngatrohen edhe njerëzit ne këtu në Shqipëri jemi ndonjëherë edhe paragjykues ndaj emrave shumë të veçantë. Ka ndryshuar shumë, nuk diskutohet, por nuk të thon ç'ky emër mi gocë. Ma thojnë, pasi ma këthin direk Gigliola, sa e mëri veçanë, dhe unë e leta thojnë ashtu. Edhe mbez më njënë, sa të shkosh nga e para, kam lirë në Itali. Kam eksperiencë që nga filorja me zysha që më bërë një qilita, një gilbirta, një graduela, që së më thonë, që ja kam marrë dorën, tani jam në fazën që si të doni, letojnë, në shqiptojnë. Po si po ndjesht këto ka? Unë dijem shumë mirë, me thëndrit, po kam gjithmonë frikë të them të pjesë. Po kap në i gjëve dorë dhe të për shala. Se je bestyta? Po dërit i ku jemi. Okej. Se kur esë në gjëgjë mirë, në kanë tendenza që paset rëshkazi pak këmba, ose kam frikë këtë pjesë në këshonise, që të largojme nga... Kujtoj gjithmonë ligjin e Murphy-t. Që është nëse ti mendoj që të ndodhë dhe që ka të ndodhë me vërtet. Pra, universi të dëgjon dhe make it happen, jo, jo. Unë jam mami një vajzë të mrekullueshme. Po. Isabel, jam duke punuar në gjën që unë ditë bëj, mendoj më mirë, që është muzika. Ndaj është një periudhë shumë e mirë e jetësime. Kështu që mundohem të mbajtë që këshu, mos të them, hap të zi se... jam duke jetuar the time of my life. A, dhe ne urojmë që të zgjasi sa më gjatë. E mi qëtë, ti e sigurisht edhe pjesë e bandës Portokalli. Si të erdi ftesa për të qenë aty prezente? Pati një ndryshim këtë vit tek formati Portokallis. Po. Dhe do një të vendosin numrat muzikor, përveç të ftuarve. Orkestra ishte, kërkoj një këngëtare, doli e mërim dërë sugjerimet, mendoj që... Ishim të gjëruar, dhe një telefonat, këtë javë i regjistrim, ta ta e parë, ishe e martë, do regjistronin të shtunën. Okej, vibe dhe kimia ishe shumë e mirë me bendin, disa për tyre dhe i njife dhe kisha punua me përpara, nuk ishe shumë e vështirë, do më thënë kjo. Që të ambientoshe. Që të ambientoshe, data ma bon shumë të letë në faktë.
Ja, tani jemi duke eksploruar, duke u përmirësuar, jam duke edhe u mësuar më shumë me situatën e portokallisë, se normalisht është gjë shumë e shpejtë dhe shumë frenetike. Është shumë ritmike, e vërtetë. Yes. Dhe mendoj që java që javë pas jave dalim gjëra më të mira, performanca më mirë. Po. Ti, okay, je këngëtare rezidente e portokallisë, por nëse të thonë për shembull që të luash ndonjë rol. Bëhet bash? Si ke aftësi aktoriale? Do i vej përgjirë që s'po japëm, i? O jepe, jepe! Po duaj e mi... Kam eksperiencë në pushën e aktrimit. Jo, jam shumë kurioze. Në fakt e provoj vetën dhe në teshat, në rrobat e aktrimit, aktorit. Kam shprehur si dëshirë, tani i çojmë se si do mund të integrohem dhe në cilin numër mund të jem. Ah, shumë bukur. Mund të jem e pranishme. Po po, jam shumë kurioze ta shoh veten edhe në atë aspekt. Mendoj se deri diku më jepet sepse ne këngëtarët kur bëjmë klipe, po e vërtet, performojmë. Ne performojmë, aktorojmë, jo vetëm në klip, edhe në live etj. Në bazë të këngëve futemi në ato, në personazhin që po këndojmë, domethënë. Kështu që mendoj se çik experience kam. Këtu e kishëm lafe. Aty e kishëm dhe në mërë tjetë dhe si batut. Ani, ti je një vajzë, Jurka në fillim të prezentoj, kanë ndryshuar, tha, me të flokët, nuk gjante më shumë si rebele, tani është pak zbutur, ti je një vajzë rebele, ose të pak në këqën? Po tani rebelizmi nuk na hikën, rockstar, një dikur, rockstar, do mbetemi akoma. A mund të ketë një rockstar i cilis të është rebelë? Jo. Nuk e mendoj këtë pjesë. Nuk e di, pak më basë eksiston, por unë jam shumë larga kësa gjëve. Unë mendoj që edhe si mami jam rockstar, edhe gocën e kam rockstar. Ashtu, o? Edhe mendoj që dë vazhdoj kjo uda e rockstar lëkut. Jo, rebe, shiko, në momentet saktuar jemi tradicional, familjar, tjerë. Pasaj është kjo anë artistike që nuk na ndanë këtë anën tonë rebele, se si do me që, si do të jetë. Do jesh në studio duke regjistruar deri vonë, do jesh në live, do jesh në ture, në koncerte, në qytetet tjera, dhe kjo gjë të bëm pak natyrë. Rebele. Pak më të forgjë. Po është e vështirë të jesh në një vajzë 10 muajshe, pra të jesh në një fëmijë të vogël, po edhe po përgjigjsoj pak sa, të kesh të lloj aktiviteti që ke këtij, të punosh në jetën e natës, le ta themi, të punosh nëpër koncerte ku do të duhet të largohesh, të kthesh prapë. Sa e vështirë është kjo? Ky balancimi midis qenit nën dhe qenit rockstar. Në fillim ka qenë pak e vështirë, pasi unë kisha vajzën me gjithë dhe nuk u ndante dot nga unë, më shumë se disa orë. Ndaj e merja mami me vete, mami që kemi bërë një, kisha një koncert në Sarandë dhe mora me vete ishe 2 muaj që i se bërë. Po mora dhe mamin tim, babysitterin më të mirë që kam parë në njëherë. Po është moment që... E mora mami, babysitterin prapë më i mirë që kam parë në njëherë. Po vërë se gjyshja më i mirë, mami po në ndjekë të duham shumë. Apo ti e